Janë gjithë dhona bukur shqetësuese për ndikimin dhe planin rus në targetimin e Kosovës nëpërmjet dezinformatave, me theks veçan në targetimin e marrëdhënieve ndëretnike në vendin tonë, e po ashtu në targetimin e marrëdhënieve ose narrativave të cilat synojnë me e prish vullnetin e Kosovës në drejtim të antarësimit të Kosovës në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Këto dhona definitivisht janë të argumentume dhe ndërlidhen me mënyrën se qysh është njësë narrativa prej Kremlinit, pra prej zyrtarëve të Kremlinit dhe është transmetuar pas qoftë te niveli politik në Serbi e po ashtu te përfaqësues lokal serb në Kosovë e në rast të caktuar edhe te ndonjë përfaqësues lokal shqiptar në Kosovë i cili e ka përçafuar atë narrativ ndoshta edhe pa vullnetin e vet. Përpas ndikimit të narrativës kineze të ruse, raporti normalisht është marrë edhe me pjesën e narrativës kineze e po ashtu edhe dezinformatat e tjera të cilat lidhen me ekonominë edhe me shëndetin në Kosovë. Më bërë përshtypje që kjo çështja e ndikimit kinez kishte të bënte kryesisht me dy çështje, ekonominë dhe shëndetësinë. Pse? Në fakt, çështja e ndikimit kinez i ka dy synime kryesore. Para është me dëmtu reputacionin e SBA-s në Kosovë dhe me kriju një pasqyrë tjetër që SBA-ja më portretizu në rajonin e Ballkanit. Në këtë drejtim ju mundi me gjetë shumë informacione që në SBA ka krime, janë vrarë fëmijë, ka pas incidente kriminale e tjere tjere. Edhe në anën tjetër është narrativa për ekonominë, cila synon me promovu një ekonomi të zhvillume të Kinës dhe një narrativ tjetër e cila synohet atje. Ajo që ka është ma problematike në narrativën kinezë është fakti që identifiku materialet e cilat Facebooku i njësë si materialet të prodhume prej qeverisë kinezë dhe janë state-controlled media, e të cilat më pas e humbin këtë vultet të një avjap Facebooku, duke u transmitu në mediat lokalin Kosovë, një pjesë e tyre në gjuhën Shqipe, pra janë materialet e cilat na i ledzojmë, pa e di që janë materialet propaganduse të qeverisë kinezë, si lajme të vërtetë, ose si materialet e tjera, të cilat për fat keq janë të shkruar me shumë mirë, edhe cilat është shumë vështirë me Zgjoshi, këtë është çështja. Pra, këtë dua t'ju pyes konkretisht që ta sqarojmë edhe për shikuesit dhe për publikun, se më ka has vetë të shoh njerëz familjar ndryshëm, rreth të ndryshëm të cilët e lexojnë një X media në Facebook, i cila as emrin menzi a din. Pra, a mund të na shpjegosh gjetjen tuaj, si është mënyra, sidomos Kremlini, si ndikon? Përmes çfarë Kremlini krijon frym? Kremlini nis një frymë e cila pastaj shpëndohet tutje. Për shembull, nis frymën që në Ballkanin perëndimor po rekrutohen luftarë të cilët dojnë me shku me luftu në Ukrainë, të cilët vinë prej komunitetit shqiptare, të cilët e po ashtu kanë qenë prej luftrave në Siri dhe në Irak dhe në bashku atje. Dhe nis fryma e mbrojtës së Rusisë prej Ballkanit perëndimor, po është një tentativë me nis me arsye tu, veprime të më të tjeshme të cilat dojmë ndërmarë. Ose Kremlini nis frym në ato që për shembull në çdo rast kur ka pas takime midis liderëve ballkanik, të cilët janë taku për me zhvillu Ballkanin, Kremlini ka nisë me kriju frikën që pas këtyre takimeve ka me pas operacione të caktuara që ka qenë operacioni Olluja ose etjerë etjerë, dhe gjithmonë është synu me u trajtu ose mu thjesht mu synu me u argumentu që pas një takimi për shembull që ka ndonë në Tiranë, qeveria Kurti tash do të nisë një operacion kundër serbëve në veri. Dhe ku shpërndajnë këto? Kjo është narrativ qeveritare, e cila del zëvënsi dhe edhe ofron ose del vetë Putin edhe e transmeton. E më pas është në dy raste pra Putini që kështë folën drejt për drejt. Po, drejt për drejt ka folën dhe ka krahasu Kosovën me Krimin, ose ka akuzu shqiptarë që po shkojnë dhe po luftojnë krahas luftetarëve në Ukrajinë, që është mohu prej institucionëve tona dhe nuk është e vërtet. Dhe kjo narrativ ta shpërndohat prej liderve lokale dhe njësë mu shëndru në frym edhe në veprime. Pra, ajo që ka duhet me kuptuar, që provokimi me narrativ njësë nështë një vjetë para, e pastaj kriot tereni, ambienti, radikalizimi, e mastaj edhe aktet e dhënshme që shkandonë në veriu në Kosovës. Pra nëse raporti lezot është raporti shkrum në mujnë djetor edhe dhe në mujnë prel, nërsa ju mundi me po që tash veprimet e cilat jenë paraprin në raport, veç ka ndonë në venin tonë. Tash ku është problemi, i kësaj narrative është fakti që nuk ka një kundërshtim dhe kësaj narrative për institucionet Kosovës. Kështë do ta kundërshtoj? Fillimisht du të mediat me kriju standartet e transmitimit dhe kësaj narrative. Aje që kemi gjetë një është fakti që komunikatat e shkrume prej Kremlinit, pra prej Rusis, transmitohen në mediat e Kosovës pa u redaktu, pa u cenzuru, ose të paktën pa ju dhonë një shpjegim që kjo është vetëm qëndrimi tyre edhe nuk është qëndrim i cili mund me qenë 100% i vërtet. Në anën tjetër, edhe kundërshtimi këtyre në narrativave du të me qenë bukur serial për institucionet tona e po ashtu prej influencerve, në mënyrë që këto
mos me u përdor tutje. Ta që ka ndodh tutje, për pas faktit që Kremlini synon me ndërtu një narrative cila synon me nxit konflikt mrena Kosovës, ata synojnë edhe me prish dashurin të unë për NATO-n edhe për EU-n edhe ju mundi me gjithë 10 lajme të cilat i konstatën raportet të cilat tregojnë që antarësimi në NATO është diçka e keqe dhe NATO nuk garanton siguri për banorët ku përfshihen. Dhe pirish që ta shalom të këfund, si për i përdorin, pra qëfar media është përdorin, sepse pas që ta zëm, Rusia, Kremlini e ka goxha në një farë kontroli për mes Sputnikut që shpërndan, ka një farë qendre këtu në Nish, që shpërndan informata, i marin mediat lokale sërbe dhe më pas vinë si palje tret edhe në Kosovë. Vinë Kosovë, transmitohen Kosovë dhe opinioni nisë tash me marrë një informacion të gabun. Për shambull informacionet që NATO-t nuk garanton siguri për këtë antarët e vetë, ose informacionet e tjera të kësaj natyre që BE-ja nuk garanton ekonomi të balancuar për këtë shtetet e veta, ose informacionet që BE-ja është të shku drejt një dështimi si organizatë e tjere, të cilat vinë dhe shpërndohen si informacione gjysëm të vërteta edhe të cilat synojnë me vendos mjegull. Në anën tjetër tash, këto informacione kryojnë në panik të qytetarë. Për shembull, në Balkan vazhdojnë për 24 vite mu përdorë dezinformata që NATO ka gjujtë bomba radioaktive në zonën e Serbisë dhe të Kosovës, dhe qytetarët janë të rrezikuar për i këtyre bombave, edhe pse janë bërë hetime serioze, të cilat nuk e kanë argumentu këtë punë, zë 23-24 mars, këto informacione rishpërndohen edhe nisin me u shpërndohet e komuniteti, për me nxalë sërisht friken që ata mund me qenë të rrezikuar për i këtyre bombave. Në gjashëm, rithekson e zë 23-24 mars, viktimat të cilat kanë arpe i bombardimeve të NATO-s, tu përdor edhe fotografi të manipulume, pra fotografi të fëmijëve të cilët janë vrarë në zonët e tjera të botës me në vitin 2005-2006, ritransmetohen si fotografi të cilat gjëja janë të ngjarjeve të vitit 99 dhe tjerë. Edhe kjeta është krija një farë averzion ndaj ushtarëve të NATO-s cilët jetojnë ose veprojnë Kosovë. A është qëllimi kë? Qëllimi gjithmonë është me pengu bashkëpunimin e komunitetit lokal me ushtarët e NATO-s. Sepse pas një shembull që kishit përmend kresh në një rast që kishte ndodhur në Zveçan, kur KFOR-i ishte raportuar, pra se ishte futur në një qerdhe. Në Leposavić, në fakt, ishte shumë interesant. Ajo që është më interesant, është që KFOR-i është futur në atë zonë dhe vetëm i ka kthy makinat. Në ndërkohë, informacioni është dhënë fillimisht për një portali në Leposavić, aty një portali lokal, që KFOR-i është vendosur, i ka kthy makinat aty dhe kanë vazhduar rrugën tutje, mirë po në anën tjetër, lajmi është vazhdu mu përkëthy në mënyrë shumë agresive në Serbi dhe mi ushtu nuancët e tjera, deri në titullin që KFOR-i futët në qerdhe, terrorizën fëmijet të cëllët janë në gjumë, bashkë me ta është edhe rosu në këtë operacion. Dhe ta është një informacion shumë i thjeshtë, që dhe në komunitetin lokal është një informacion normal, atje është përkëthy si diçka e keqë dhe diçka kundër tyre. Ose ke informacionet e tjera të cilat janë shpërnda gjatë kohës trazirave të mujtë djetor, ku ka pas mesajët qarta në media që një kontingent i KFOR-it po bashkëbisedon me këta qytetarës e me ata qytetarë, të cilat janë pas si mesajët të thjeshtat të cilat kanë synu që me ndalu bashkëpunimin e komunitetit me KFOR-in e tjere tjere. Në anën tjetër e kemi edhe narrativën shqiptare cila është po ashtu një problematikë ndaj KFOR-it. Ku është problemi? Pra e pashe kështë përmendur edhe një rast një deputet. E kemi përmend për shkak se është synu mu demonizu KFOR-i për shkak se nuk po e ngon qeverinë e Kosovës me trajtu... Pa ishte rasti për Dejan Pantiqin. Po, Dejan Pantiqin, edhe pastaj o shpal KFOR-i si një organizatë cila po bashkëpunon me Milan Radojqiqin. Gjo që s'ka qenë e vërtetë edhe asë njëherë nuk ka prova që Milan Radojqiqin ka negociu me KFOR-in ose diçka të njashme. Edhe kjo ka qenë arsyja pëse e kemi identifiku këtë element, për shkak se kjo prodhon pasoja afat gjate në shoqërinë tonë. Nëse na dojmë me demonizu KFOR-in si mekanizëm i cili nuk po i ndihmon institucionet e Kosovës, kjo nuk është e vërtetë, për shkak se qeveria e Kosovës e ka partner. Dhe në një narrative të tillë, pastaj më njëherë reflektohet me uljen e besimit ndaj KFOR-it, me uljen e besimit ndaj antarësimit në NATO, e po ashtu në uljen e besimit ndaj antarësimeve euroatlantike.